Pit não no tramonto. As pouquinho dia de algumas curvas estão para vir nessa. Ah, mano, mulher mirada. Por que esta da roça não é melhor para isso? Por que se o smugglo eu? Para onde? E mo ni gjeni një stoci, që s'po muna me fletë kishë e zësë gjëve. A ishë smutë, allo. Ishë në smutë, allo, ja shifra jetën e nësë, këtë burë, vjushka të botës, më këtë gjumë qofë. O, asë po du, s'du me po, asë një opi juve, mo hiqë, asë nuk du me po, s'pun bremi juve, a man, me lene ratë. Min matë voglin e bon. Po të adhoni besote që ka me kishë bota me ty. Qa shto është të ishe kishtë? Se një femë, një gru, në molin, një nonë që ka një thënë. Mi, në është të sjelshme, është të nalë diqka. E i bon këto sene, të amarovë zë të ftyrën, të amarovët. Ishe kalë të ishe kretë. Nuk o dashë një është të me lëndu tjetër. Dhe i sëtë kajte vajtove. E sëtë, nësë më lorë atë, është diqka shumë e qëdishme. E për ata të bëj apel publikisht, tu kësha lutë pej tuk e në qëllë më lorë atë. Te kish me di, veç edhe i gabim e banë, edhe herë më thirë ose, një mesaj ma qënë ma të vuglin. Pasha lojt ma ki poshërë. Pse te ishe e smutë, vlo. Po që ata këptojët burin të që të kalonë sa koqë, pse grotë e smutë e një smutë, loja. Pse me kontë mira nuk më bini hisë mua. E për ata, bëj apel publikisht, lera si një ratë, se sjeti për mu i kopë, të ishe e smutë. Ty të vynë me shku e mine, nga mirë si një. Ty të vynë me shku një psiatri, shko për shënë e ditë që të cëfë, për shkak si e mirë për të të senë. Qysh mund me gjuhë për këndër e njëri që e dënë,